Përshëndetje Shqipe, mirë se erdhët të një video. Ja, s'ka gaming, tash këtë tjetër shka. Ufa. Kena me bo, që tjetër këtu? Torte me fund Me fruta, këta janë dhe me thonë Shqipe ëmbëlsirat virale që janë shku në TikTok. Ka mos. Janë Kështu që na i kena gjetë. Jena pak vonë me tren, Shqipe, se këta kanë dalë për ma herë, po s'ka lidhe. Po, s'ka lidhe. Se kena provu na. Gjithashtu na shta pishin edhe ona shta pijet, që tu dhe me thonë afër e kena marrë dikush që shet shqiptarve. Po na mungojnë edhe do, ama nuk i kena Jo, gjetë. edhe një e zezë, po mungon Golden Eagle, ama jem do këtë është vesh për ka qenë limited, e kështu që vesh e ta e kena marrë. Kena mi provu për Golden Eagle-ave cila po më pëlqen mu, do me thonë shija jeme, e djalit, edhe e një femre shija e rusës. Do me thonë këtu e kena tortën si në formë banane, kjo Raspberry. Raspberry, kjo dredhzës, kjo e dardhes, e limonit, kjo moll, më Moll e kuqe? Kjo mango. Mango. Edhe për shët mango u kon e E fundit aty. E fundit, çfarë na pak e kena pas? Ama e fundit është edhe një tjetër, kon e fundit dardha më duket ose që kjo. So ne i Se kom di. po, janë kon gati të shku se shumë janë shit. Kjo ananas, si ananas po duket. Jo, nuk ka ananas kjo. Nuk e di, po forma nuk e di se çka është. Që kjo është Shqipe? T'ja shirin pak afër kamerës. Se di faron Shqipe, ama po duket. E kam bën foto të shkujt. e Ej, kjo si jam mollë shkruaj në gjelbër, foto aty. Se po dojnë mu shkri, Molla gjelbërt kjo? po dojnë mu shkri se o zot. Okej, pianisi e para, pianisi me qëto. Ko, ku shkaj direkt që aty për peshe. Pianisi Afër, nuk afër, kena me nalë. afër kamerës mi ta shohim pak, sa më e me bukur. shake. A shake, Që, po? Nuk e di, a pe shohin? Po, e shohin bukur del aty në kamerë. Pre. Aj. S'tu më edhe me Mirë, mirë. Kape me dorë, ish mos tani, kape me dorë. E ke, e ke Qysh me pide. hongër tash këto. Po e ke pide, kape me dorë. Mos u tu se i lojmë durët, aj Po, ti. do po, mo, Aj qysh ti. me kafshu. Kafshë e qysh dush. Çfarë shije? Tregoja kamerës pak këtë. Ta shem që shi kam bo, edhe na Shqipe ju O zot tregojmë, tepër, aha, që kjo vërda. Po, edhe ajo është me ëmbëlsirë. Ju tregojmë Shqipe na pa dorë, që shtajmë, a është e keqa e mirë, edhe cila për qytëna ka qenë ma e mira. A din çka? Ne. O zot sa e mirë. Tash ta provoj edhe unë me të rusës, tani e zgjat një tjetër unë. Provoje? A po, e, se kështu tani më mjet marak kjo. Po se më rapallon po. U, hajde. Shqipe, na një herë i hajna. Pi 1 deri në 10, në fund i vlerësojna. E radhë kjo. Ose jo në fund se mos po e harrojna shijen, na është. Pi 1 deri në 10 që se muj m'ja jep 7 ose 8. Që çka s'ka ungër. Qef në Shqipe? Tepër u kone mirë, 7 ose 8. Unë pja jep 7 ose 8. Ti? Unë valla 9. Pasha Zotë shumë e lezetshme, valla Shqipe. Tash pja nisim me një Unë tash jam, tash më fal. Kë po do ti më zgjell? Po mu më shkon ma shumë. A di shkon kjo? Pja nisim tash me një kek tjetër që thiret? Po të më kthema tash unë. Nuk e di se çka është. Nuk po di, ma nuk... Nektarin që më që po. duket. Ktheja unë është pak, një tash e shton që. Se ja ka nis më shkrin ka pak e. Okej. E, s'po të pëlqen. Që kem duket s'po i pëlqen se fytyrën e ka bën Kjo s'po më pëlqen, ne kisha jep 2. Kuku. Kuku, ja nisi mu qa. Kuku sa për kafshon, unë nuk po di. Veç pak ta kërkoj edhe që të longin çdo. Rosti i bash aty, ko më e mira s'pe kërkon. Çka më për kjo? A kom Veç pak s'po na zhyt edhe dur. Nuk e di se çka është, ama Kuku bes, o e kam ngujt që të fjalë. E vënë, e vë. Se çka për mundet më konë besi si borovnic, amo si blueberry. Edhe kjo e mirë, diku 7, amo çaj tjetër më pëlqen më shumë me kuqe, amo Jo, 7. unë 3 ja kisha dhënë. Na. Okej, tash tjetër që ta shohim, për ma që të ofër që të ku është dardha. Dardh. Shifin një dardh këtu, a i pëlqen dardha ti? Po, të mira. Që dhe shife çfarë dardh. Hajde tash unë i pari. Unë shife më pëlqen dardhat. Okej. Ti sa pe kafshon, si gojën e... Po jo, Ha, ha, po së mush mja ha, po pak. haje. Që kjo pinal po duka. Ky me dy kafshata, kreti hanë. I ra dorë për vje. Që ku e kokot shirupin e dardhës, bas që aty s'unë mujta me kop. Tregoja pak. E lezeshme shqipe dardha. Ama jo sa që aja e para shega. Ajo u konë shqipe perfekt. Dardhës e kësha jep 4. Unë e 5. Ose gjithë, ma pak amo. Masi nuk po shkojna me ren, atëherë unë e po marr dredhzen. Ah, që kjo shqipe ko mu konë e lezeshme se dreza është në E që përgjithësi. duket? Këtë të sille e pak qashtë, mirë. Shtet? Dreza në përgjithësi shqipe është Tepër e mira. Drez, mo. Të lezeshme një trole këta mm. Që e dita. Që ku thot 10, ja, se kjo është kamarak drezat, të lez. Prej tash e kop apo që të shka nal. Që hongri kjo krejt tash. E, Shto unë ku mongë. Më çdo vend me kafshu. kush? Tash kallzoj me te. E besë se ka fsh shumë veç pak. O Len, për me kam. O, so i të kafshu, këtë për hanti. Po ti mos e... Unë e drejtë, se kisha lodh Je valla unë. 8. Bro, a jenë vetëm më i sa mirë ke. E mira, më 8, 5. Ja, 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 ja. Qashtu. Unë e shqipe drezë e kisha dhënë 10. Okej. Shumë e ëmbël. Shirupin e drezës ta më shumë e lezeshme. Tjetra shqipe po kam qef një moll gjelbërt. Okej. Që? Molla gjelbërt. Isha se pas ka të farë drunin nalt. Mos e kafsho shumë, për një me e kam. Po. Lema dhe mu ta shijoj pak. Se shumë pi... Si me fol me... Okej. Që shpo duket? Nuk është edhe... Dyja kësha lonë. E mera. Që kjo e molla si e gjelbër si pa shije. Më një të kështu fruta më jongër për një me... A besoni shqipe unë pi frutave ma shumë e o mollën e gjelbër se të kuqe. Pasha zotin, e gjelbër ta vjen ma e thartë, ma e lezetshme. Unë e kisha lon 4 e gjysë. Okej. Së mi me thonë që as e keqe po as shumë e mirë. Ashtu. Okej, unë tash po e zgjedhi pjeshkën. Uf, sa e bukur po duket kështu. Okej, që kjo pjeshka? Sa e ka unë atje po duket si ma e kuqe. Ma e verdhë, po. Po qasir, e kuqe tu bo ma e mirë. Okej. Ty ka e kuqe, ke do me kafshu. Le ma mu të kuqen. E, ama, o është ma e mirë se molla, vesh që Po të më tregon. besoni, po normal. Besoni se është torte, ama këtë ka shijen e frutave. Po, Për shembull, po- kjo ka shijen e pjeshkës, ajo të mollës, Edhe, pjeshkës që e kisha jep 5. që, këto, rozën shtirë është në frut me bo me thonë, no, ama, u, aj tja po, e vetmja pjeshka se kjo nuk i packa vëqyr, copat e Po pjeshkës. deja, ka zova. Që në shqipe, copat e pjeshkës ku i ka. E vetmja kjo që ka pas, s'kum po ata tjerë që kanë pas. Ajde. Ta mën pjeshk, mrena, une shumë fort fan se pjeshkave nuk jem shumë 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 as i pijeve pjeshk, se janë shumë e trash, lëngë e trash, amo që kjo diku gjash i shkon. E lezetshme, që ata copat e pjeshkës mrena atin lezet. Okej, tash po e zgjedh Ko pe zgjedhësh ti parë dhune? ti të ki. Okej. Shqipet e mia. Kjo çka ke më kjo e gjelbër, Së di, merë provoje. Që kjo e gjelbër ta çka ke më mos është avokado. Avokado. Avokado son frut, po nashta Merë provoje. Okej, ajt. Po të pse, po di më se çka është, po ajt. Uf. Po i shqipe se s'po i këtë për këtu. Pas ka met, keku. Është e mirë. Mos ma e pic. Pak. Nuk ka dhe e keqe shumë, pashe zutën. Mos o fistek. Ka mundësi fistek, valla. Që Ama sej, fistok i frut, qysh fistok sej- frut. që di. E mos e që sej shipi, unë ja kësha lon 7. Automakot. Valla e mirë, unë e ka kisha lënë edhe unë e 7 shipe, pa shë Kur ku zotin. boni që ashtu, në më fillim kështu. Mm, Po kjo e Sa po, mos është e e po keqe. që tu që po duket pak si e zezë, ka menu pare që shumë. Sa ja le votën? 7, sa ti? Okej. Okej. Hajde, Tash tash. unë po shkoj me bananen. Hajde. A bananë që kjo? Po, Okej. Mmm. Mhm. Qa? Ka dojë mëre? Qa me elë o, tro, më tro. Hajde. O zot. A, po... Ka të se po të bi, au, fashije. Mm. U, veç ka unë ka qatë copën e vogël, shipe. Që, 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 që. Qëne, vesh. A, qa i bonë mu ma prishë. Qëne. Për ma mu se marova. Që që i ka bonë, që, që, që. Unë e ju, po ja ka nisë më shkri. Ah. Mm. Shipe. Unë bananen si alo 10. Që të më pëlqy që ka shumë, 10 pja lo. Ekstra me mirë. Që mund kë krem banane, po tortë. Edhe unë shipe 10. Ekstremo. Ti ik minja që ta Golden Eagle që ne shipe se po na pengajnë. Mos sa më limit kjo. Se kjo është shipe on limon, që ki limit mos on. Okej, unë shipe për shkres, unë jam shumë fans i limonit kështu në torte. Edhe në pije, limonadat i qaj, edhe në... Shkojna me Ah. limonin. Inshallah s'do të thap të tortë, ja. Ja, bes. Limon tëmbël shipe. Qëre? Limon tëmbël, ej. Mm, limon pak, pak ta zotë. Mm. Shija limonit. Shija limonit po... A pet, s'mush me thonë 10-10, a më kuptoni shqipe. Diçka si limon po ka, po apet 7 ja lo. une 7 ja lo. e prita pak ma mirë shqipe, mi tregu drejt. E prita të qysh ma i tharp mu konë, shka limonit, po... Jo, tortë të tharp tash s'ki. Po jo shumë, shumë, a mu diçka, mja dhënë, ma, ma shumë shije, pak, ja kisha lënë diku 6, një ma pak e kjo. Okej. S'kam shumë ndërkon. Që ta për marrë, nuk e di se çka është. Ndoshta është si ananas. Po, amo ja u qes emrin shqipe këtu, E më shikoj. sa unë, po. E, çfarë shije ka? As po më shumë ditë. A ka diçka si limon, jo, a? Jo. Nuk e di se çfarë shije ka, ç'është po do këty? Ananas! Po, që tu janë ananas. Kërkoj që ato? Cilën? Në fruti më dëllë, ananasit, fruti ananasit, aja e forta. Po thush, a? Ananas është. E dita unë se formën e ka ananasit që shtu. E, ka mos janë ananas, po shqipe. Ananasit ja lo, që shë pas kanë baru, halal ju kovë, non ja lo. Më më ja lo në dhe 10, tepër e mirë. Unë Mu kështu edhe ananasi ma kona me Po, hungër. kjo shqipe kur kena shku në market një, ka marrë asin konserv ananasat vetë që janë në lëng që ishtin. U që ditë ke? Po, unë shqipe s'jam fort fan si ananaset, nashta pije kisha pije, ama kështu e kisha dhënë 5 që saj. Okej. I'm sorry. Tjetër shqipe, këto pe lon për në fund. Raz, a që ton ti, a e që po ta lon, që mollën e kuqe, a që po ta lon, që të bona djale mirë. Babe. Mollën. Unë s'jam fan si mollëve. Çka? Aj, aj, kërkoj. What the? Ugh. Më të kom gjithë hunën. Mm Kështu po duket e mirë, me kërku është katastrofë. Një. A dish, shqipe, Që ta lërish e gjujë. Po diçka sikur me pas Si ato çokoladë, nuk e di e keni hungër që kanë rum mrena. Qa? Sa thonë unë, mazi kjo një shi po në më po më dhejmë të në tre. A di pse tre, se nashta që se isha konë për gjumë që me kisha Okej. shti. Më le ma mu mango. Le ma mu mango. Sa shkojna me mango. Po, be, le ma mu. Se une, ata e din une mango, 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 aura jam une, aura. Merë që të raspberry, se ju shkon juve femna dhe ky. Prenskilli. Se se Që ta ma si mango në lam fund. Raspberry shqipe. Raspberry. Në shqip, Roseberry. jo me A, rasp, i the. Po Nëse, jam tash raspberry, më okej. shqiptarski ta them. Po se di qysh thonë më këta shqip, më shqipe, ju e besa që e dini. Okej. Mm. Të kena fut, ato ju, ta shohim pak pak. Prit une. A, po do këtë e lezeshme. A ko mrena se, se cili frut që i pe po ka diku mrena, a si shirup ose lëng ose copa të frutit. A ka që do këtë s'po se kur gjonë, vesh, Une, që të është 10, ku të thotë, ose 10 10. po m'ja lon. 10. 10. Ta shem Edhe çfarë. unë kam hungër se mos ka po mund, ka fshu shumë çtu ka fshu e pa. Që to, Please. që to thaje edhe drezën tha. Ke, ku për mu. Jo, banana po. Oh. Shumë e lezetshme, pasha zotin. Ama, Tepër e mirë. interesant Rus. Që kjo dhe dreza, gati se shihen e njëjtë. Ja. Gati. Jo, s'është. Në më tash, pe kuptoj që be fashi i ruzën torte po po, në mërsirë. E lezeshme valla Unë- kuka. Unë e kështë kjo tha 10, unë e 8. Kush ti kujt e lësh tjetër? Drezës. Drezës edhe që sajna. Se më pëlqejnë që ato fruta. Ma shumë se 11 me kalu veshim, unë ja lo veç çokoladës. Oh, shumë Veç torte cake, që ka cake me çokoladë, unë e zezë, pak se zeshkët çokoladë. Ti, you are my chocolate. Cilët s'ka jem të bo? Që e që i ka po manga që be, Mango i tavlontit. S'dia për shojnë, të kesh, Po. ha, i rëndë. se për mangon, edhe aty në për TikTok që e në bo virale të hongër njerëz, gjithë për mangon thojnë që në është i lezeshëm. I fundit ka jetë, pasha zotë. Ama i fundit edhe na pelon të A fundit. përshë sa shumë pe mori mango, në fundit ka jetë. Na ta shohim tash, Okej. a është çfarë është ky pse për morën. Uf, Po e këtë ke farsene, shipe se s'ka lidhje. që e ka nisë mua si, po Sa është mirë? Valla e lezeshme, po valla. Për për tani që atë. E lezeshme valla rus. Ta është vesh, se më thot, pëlqen ty ajo në shija jote, amo... Ta. A përshini shqipe, far shije kam unë edhe rusa. Kje ma shumë ka dreza, unë ka senet e kuqe. Unë e mango shqipe, një kisha lon 9. Unë 6. Unë e 9 shqipe. Unë është i lezetshëm bro. Për shije, nga më një bish pak. Për shije, qysh janë frutat, a dhe në forma Po frutave. dhe po edhe që Qysh i kanë bo tortet, halal ju koft. Unë e krejt 10 ja jepi për shata, po për shija jem mango 6. Kështu me pi mango shumë akona. Po, Amor, cilit të ka të kërës për këtë frutave ma i bukur? Baj bukur. Që në formë, po mje. Mango. Mango. Edhe mu. Mango shumë i Më bukur. tregoni shqipe edhe ju në komente. Komentoni edhe shqipe cili ju ka do juve ma i bukur. Une. Që qa mi ke Rosa. bërë tavolinës, do të me fshita. Hajtë se e fshinë, kryesore e kena bo. Po, që shqipe mango shumë i lezetshëm. Këtë tash po shkojna shqipe pas kena hungër kësi, tash shqipe shkojna me uh, unë blic në telefon se s'kam bateri shumë, që ato jam tash pa blic. Ti bojna shqipe qëto, e kena Këto normal, këtë e din nëse çfarë është. Këto e kena Kjo tjetra e kaltër. Të tjerat nuk i kom provu, më duket. Kaltër, Ose që e kuqe, kjo tropikale edhe pa sheqer. Okej. Hapet parë nus. Pa marrë blu, ma se i kam edhe si blu, Shkon të bluja. po duket shumë tropikal. Okej. Kjo Me çka po thotë ka shijen? Për- Veç pak. Pas e që e me të kaltër, këta gjithë shkojnë sipas frutit, unë me sa e di. Mundet më konë me asej, me borovnicë. Ej, veç pak. Sheqer, acid dioksid, nacionale në gjuhë hamur pasterizuar. Nëse nuk po shu na mo. Që se i alo 10, Ja, tepër e bombe. mirë, amo opet shia e Golden Eagle po më tokët. Kur gjo diçka wow. Red Bulli shqipe po ka ma shumë shije. Këtu si të njëjta, apo duken? A di pse? Që po përshkun zero kafeinë edhe taurin. Nuk e kanë qitë shumë asi për me po të fort. Na, po E, da, ama aroma. shumë e mirë, shumë, Shumë e lehtë, e lezetshme, mirë, po, tepër shqipe. e mirë. Unë e 10, Valla, 10 edhe unë e kisha thonë, nuk është e keqe, nuk është e keqe shqipe, 10. Tash ti. Ja, qëta, pa sheqer. Edhe pse pa sheqer shqipe e dini edhe në për mos mu të rosh, duhet me mos me pi me sheqer. Kjo me çka koka? Kjo është sikur që kjo, originalja. Por nuk i qisin sheqer, në vend sheqerin i qisin aspartame. Që është një farë bimë që Zoti e ka kriju. Sa pe japësh, U që pe avrej. Pa sheqer. No. Unë e shqipe, normal, dihen shqipe këta pa sheqer nuk janë aq të mira sa me sheqer, se sheqer jep shije, po Jo, shumë e mirë ke. ata që dojnë me u pesh dihet për që ata dhe i kanë bo, është 10 për ata. Amo, Kjo ta fix për ty. Ti duhet 11 një herë. amo, Because it's zero sugar. apet Red Bull pa sheqer, më duket ma e mirë. Tash Amo, jena për apet. Golden Eagle. 8 e gjysë. 8 e gjysë. Unë e pesë gjedhët kuqe. Qëta. Okej, red. Shqyja e këtë ndryshe që kjo, pasha zoten. Po ja Si sa, mos ja? më konë Golden Eagle. Se kërë më konë shka? Nuk e di. Në lang tjetër ka zume. I kanë shtri dhe ata. Qa Lekorish provoje? i kanë shtri. Unë se se ja kisha lonë 6. Se kisha ble për me ti. Mo më se pja u pish parët aty shefit A, Golden më- Eagle tani na këshyri videon thot pse kështu 6, se ama për me ble për qefi, për me pi qëta jo. Po po edhe na si Ronaldo Coca-Cola. Shqipe, mos blidhni më Golden Eagle në pare, shqipe, respekt për këto. Ta A. shija jonë është. Apo zhe? Po pak matron e ko, Jo matron, si pa shije e po. po ama pak matron e ko. Ta si. ulan ti kur ti pin, ti po duket që ko qëto, po këtë ka shterë. Ja be se qatë shpejt se shtjera. Kisha thonë, shqipe, sa thaj ti për këto? Shto. Nuk është shumë e keqe, po shto, po kisha Po thonë, thëmë e keq, që normal se kjo pijet, amo Po, unë me blej shije. që ta nuk e blej për shembull vend që sajnë ose Po. që sajnë, apo dhe. po, S'po më pëlqen shumë. po. Unë për Shija shembull, jam. unë shqipe për shembull për çton kisha thonë apet ti. Për ato sa thash 8.5 duket pa sheqer, për ato 8.9 për këto 10, se di sa thash 8 për çton shqipe. E di që po i bën shumë në larg ky vlerësoj, po mirë apo. Ne, tash këto se Hajde. kafetina. Tropikale, kjo shqipe më duket mundet më konë, tash që më pëlqen mu se tropikale ti pëlqej. Hajde. Jam tip tropikal. What? What do you think? Nuk e pëlqen kjo që ton shqipe. Si, o ka vjen era pishtuj si asi, mango. Kjo është tropikale e përzi si multivitamina më pak i japin si thartin. Për mu shqipe që kjo nuk është asi tropikale që që kum prit. 7 e gjysë shqipe, s'po du me ujë ma shumë se 7. Unë që Sa sa ja jepi 5. Që kjo koka ma e keqja dhe tash e po provu. Nuk është shumë e keq, unë ju thash shqipe jam fan se tropikaleve, po ja unë nuk është asi tropikal që që kum prit. Po apet nuk është edhe e keq, a tha 7.5, por nuk është e keqe 7.5. Me thonë 2 thot njëra, amo 7.5 është kogja, okej. A be? Kjo, kjo Originale. do më thonë baba i Golden Eagle-ave o që kjo. E. S'kena fjallë, të thona. Amo, a din çka? Veç ka po çka me syna E që. preferumja jam që kjo ekstrem. Mos planis tash ti pitashët. Me ble qasaj ma shumë ajo. Që kjo blue e kaltër, tepër e mirë, tepër, tepër në ekstrem të më pëlqy. Normal, shive kjo originalja bazore. Që Unë kjo- e për shefit tem që shtë dyja di kisha pi. Nuk i kisha ndru. Për Golden Eagle. E sa ja dha e votën të? Po kësaj. Po sa? 15. Që 15. Po kjo, E kjo po unë është tash original. dhe uji zemzem e Po po kjo me është originalja Milali. Kjo do të jetë Për këta kërkush nuk thotë e keqe. Kjo edhe në reklamë e ki. A Petros me ujin e Zotit s'ka. Po, amo. Na po po një për Golden Eagle. Po, a mua 15 me tham 15. Po bajt. Edhe unë në Shqipe 10 po tham normal, 10 10. Të dhejtë edhe që se e. Pak shako, po. Normal, Shqipe ama apet po them juve uji është baba i pijeve. Që ka kriju Zoti Allah, uji Shqipe ama na apet pik. Okej, okay, den. S'po do mi janë të tema mo, mos tash vetëm për çato mos anis dhe ju me pi veshqësi se sa mirë uji, uji është baba. Amo po, 10 10 që ata që i pom. Shqipët e mia, na tregoni Shqipe në qoftë se keni ideja tjera Tjera. për me bo, sepse po dojna me bo sa ma shumë me ushqim ose pa ushqim. A dhe amo ma shumë jena me ushqim, mujna me bo me një nesër video që na thani. Na thoni diçka për ushqim. Yes. Diçka o për pizza, o për ndonjë sen tjetër, ose në qoftë se që tu ku jemi na, ofër çaj ka dhe sene të Kosovës, snacksa. Yes. Që se po doni shqipe me snacksa të Kosovës, se kena bo video, na tregani, apo doni, edhe janë nismi me qit qipsa smoke, ma dhe çdo sen që ka të bëjë me të Kosovës, Po. snacksa. Jep na një ideja, na i bojna Po, për juve, kështu që- kështu që kjo ka qenë videoja jonë për sot. Mi tregu tortet në Edhe forma pijet. frutave edhe pijet. Po. E ka super. Po. Kështu që kjo ka qenë shqipët e mia, ne ju dojna shumë. Like, comment, i bëjna sa më shpejt. Shumë super shqipe, kështu që bëni një sup, edhe ju rujt Zoti, ma shumë ujë pini edhe ini ma qënëqë. Yes. Bye. Bye bye. Bye bye.